Që nga fillimi i këtij viti numërohen rreth 4700 turist nga vende të ndryshme të botës që kanë kërkuar të marrin informacione për qytetin e Shkodrës pranë zyrës së informacionit turistik. Përgjithësi i kësaj zyre, Renato Lumçi tregon se krahasuar me vitin e kaluar, ka patur një trend në rritje të personave të cilët kanë kërkuar informacion në lidhje me pikat turistike dhe guida të ndryshme. Në informacioni turistik në Shkodër, vëhet re një rritje krahasuarisht në vitet e kaluara. Marrim për yllën që nga janari deri tani gati në fund korrikut. Numri i turistëve është 4700. Turist që vizitojnë që pra që marrin informacion të kjo zjojnë në Shkodër. Përgjithsisht turist kërkojnë hartë, që ne i pajisim me hartën e Shkodrës, pra çdo gjë këtu është falas, pajisim me guidat, pajisim me kalendarin e eventeve, por edhe me informacionet që ne marrim nga bizneset turistike të qytetit Shkodrës. Se cili biznes sjell broshura dhe informacionet për biznesin e vetë dhe ne mundohemi të informojmë turistët për ato që ka pyesin. Muzet, Kalaja Rozafa, Liçeni i Komanit apo Lumi i Shalës janë kthyer në destinacionet më të preferuara të turistëve, bën të ditur përgjithësi Lumçi. Gjithashtu, turistët kur bazohen në Shkodër, janë të interesuar shumë për muzet e Shkodrës, për Liçenin, për Kalan, sigurisht, sepse Kalaja është pika më e fortë e qytetit të Shkodrës, normalisht edhe për qendrën historike të qytetit. Ka një numër të madh kërkesash për liçenin e Komanit, por edhe për lumin e Shalës. Liçeni e Komanit e bëjnë për arsye sepse kalojnë nga Valbona, bëjnë kalimin nga Valbona në Theth. Ndodhë e kundër apo atjetër. Po, sigurisht, Thethi tashmë dije që është një destinacion i konsoliduar turistik, po ashtu edhe plazhi Veliponjës. Turistët nga shtetet europiane si Gjermania, Franca apo Anglia vazhdojnë të jenë më besnikët pasi janë pushues të përvitshëm në Shqipëri, tregon përgjegjësi i zyrës së informacionit turistik Renato Lumçi.